Sot kryesia e komitetit të organizatës veteranëve të rrethit Durrësit zhvilloi konferencën e 18 të saj. Në këtë konferencë morin pjesë mbi 80 delegatë që përfaqësojnë organizatën e veteranëve të Lanit në gjithë hapësirën gjeografike të rrethit tonë, që fillon nga lagja nr. 1 dhe përfundon në Ishëm. Këto delegatë përfaqësojnë punën, mundin e organizatave të tyre që punojnë për mbijetesën, për të mbrojtur vlerat dhe Elancit, për të cilët neve si organizatë e veteranëve jemi të predispozuar që vlerat e Elancit, punën e madhe, ato simbole të Elancit, kryesisht vlerat e luftës antifasiste në sinonimtare, jo vetëm që t'i mbrojmë, por punojmë për t'i propaganduar ato në breza. Ronan Gjelin.